Hajde inshallah s'na bllokojnë. Foli për spitalet, për spitalet, për gjitha, për korrupsionin. Njëshi kameramanëve. Dyerve, dritareve duke pritur fëmijët e tyre, që nga 2016-a, që janë larguar të gjithë kolegët e mia, kolegët e mi që kanë ikur jashtë. Për çfarë arsye? Për paga, për paga të cilat nuk paguhen. Nuk janë eficiencë tona, për arsye se duhet të mbajnë peng. Por jo, ne nuk duhet të përsojmë. Sot më shumë, nesër më shumë, pasnesër më shumë. Sa filloi flas unë, më prish dhe mikrofoni. Sa filloi flas për ato unë që fola parë, po më më përmend. Rrezik kap djelza. Kap djelza, bab. Sa herë i përmend ato? Ato me ngjyrë blu. Kap djelza direkt, dang. Është djelza është mirë. Komandant, ai gjo. Ai gjo më. Apo një pak. Ja një mi veta. Eh? Do të ketë një mi veta të gjë. Një mi veta, dy mi veta këtu, eh? Janë një mi veta, dy mi veta këtu tash. Opa. Ka autobuza, autobuza, s'kan. Ka ngel njerëz pa ardhë. Jojni këto 2000 veta. Apo 1000 veta, 1000 veta po. Pista që ka qëndruar në kohë çështjes kombinatit, ku janë shembur shumë pallate dhe shumë banorë kanë dalë jashtë. Kështu që kjo bashki, kjo qeveri Dashur miq, kanë gjitha agjenda.